Krishti u ngjall, vërtet u ngjall. Me këtë përshëndetje besimtarët ortodoks urojnë njëri tjetrin gjatë periudhës së Pashkës. Ajo shpall thelbin e besimit të krishterë ortodoks, ngjalljen e Zotit, Perëndisë dhe shpëtimtarët Jezu Krisht. Kjo përshëndetje jep shpresë dhe kurajo, sidomos në këtë kohë të vështirë për të gjithë, duke kujtuar besimtarëve se pas kryqit vjen ngjallja, pas vështirësisë vjen gëzimi, pas luftës vjen paqja. Të dielën e parë pas Pashkës kujtohet apostull Thomait, që ishte një nga 12 dishepujt e Krishtit. Kur Krishti ngjallur u shfaq tek Apostull Thomait nuk ishte me ta dhe dyshoi kur ia than lajmin apostujt e tjerë. Pas 8 ditësh, Zoti Jezu Krisht ju shfaq përsëri apostujve së bashku me Thomain, i cili ishte prezent dhe pasi konstatoi plagët e goshtëve në trupin e Krishtit, pohoi besimin e tij duke thënë: Zoti im dhe Perëndia ime. Ky pohim ndodhet midis shikimit dhe besimit, midis dyshimit dhe sigurisë, midis të vërtetës njerëzore dhe asaj hyjnore. Ky pohim tregon se besimi është përjetim që bëhet i plotë kur njeriu gjen dhe përjeton sigurinë që ofron Perëndia. Pikërisht këtu gjen kuptim edhe shpreha e Krishtit të ngjallur tek Thomai. Sepse më pe u thoma, besove. Lumë ata që nuk më kanë parë dhe besuan. Besimi bazohet mbi fakte, shembuj, garanci dhe shfaqje të Perëndisë, të cilat kanë shoqëruar dhe shoqërojnë historinë e botës. Historia njerëzore është mbushur me dëshmi të ekzistencës së Perëndisë. Mrekullitë të panumërta janë një pjesë e kësaj dëshmie që tregojnë se ligjet e natyrës janë të rëndësishme për funksionimin e botës, por që ato ti kalojnë nga Perëndia. Gjithmonë me besimin te Zoti i ngjallur, le të lutemi që jeta ti kthehet normalitetit. Krishti u ngjall.